4 motor urgjence janë bërë pjesë e flotës së shërbimit të urgjencës kombëtare. Në një intervistë për Euronews Albania, drejtori i kësaj urgjence Skënder Brataj bën me dije se këto mjete do të ndihmojnë në shkurtimin e kohës së mbërritjes tek pacienti, veçanërisht në rastet kur kodi është i kuq. Motomedika është një mënyrë për të eliminuar trafikun dhe për të shfrytzuar sa më mirë personelin mjekësor. Në kushtet zakonshme ne kur dërgojmë një autoambulancë, kohën e mbritjes sigurisht është më e madhe se sa një motor, sidomos në qendrat e qyteteve, sidomos në Tiranë gjatë gjithë vitit dhe sidomos në qytetet bregdetare gjatë verës. Vendja në funksion e motomedikës pritet të rrisë edhe efektivitetin e punës së mjekut. Shfrytëzimi i mjekut është me një efikasitet shumë të lartë sepse mjeku shkon për vizitën dhe nëse pacienti duhet të transportohet në spital, por nuk ka nevojë për një shoqërim nga mjeku, mund të shoqërohet nga një ambulancë me infermier, mjeku vazhdon të bëjë vizitat e tjera. Ndryshe nga autoambulanca, motorët nuk do të kenë drejtues të posaçëm. Ky mjet do të ketë mjek dhe infermier, siç është dhe në autoambulancë. Një vetëm ndryshim është që duhet ta nisi mjeku ose infermieri vetë motorin. Kështu që për këtë arsye po përgatitemi me personel që ka shfaqur dëshirën dhe po përgatitemi me patentat përkatëse për të përdorur këto mjete. Motori urgjencës apo motomedika është i pajisur me të gjitha mjetet e nevojshme, nga defibrilatori e deri tek sinjalistika e urgjencës që njofton për rëndësinë e rastit ku personeli shëndetësor është nisur.